Ka kampionat bote në Formula 1, por ka kampionat bote edhe në garat me makina me energji alternative. Pikërisht një kampionat I tillë prej disa vite zhvillohet nën kujdesin e FIAS, Federatës Ndërkombëtare të Automobilizmit në San Marino, dhe më e bukura është se në kampionatin e fundit, vendin e parë dhe kampione bote është shpallur pikërisht një shkodrane. Bëhet fjalë për Desara Muriqi, një vajzë shkodrane që jeton prej vitesh në Itali me familjen e saj. Ajo për televizionin Rozafa ka shpjeguar çfarë është kjo garë dhe ndjesinë të shpallurit kampione bote në këtë garë. Kjo garë është quhet Ecorelli di San Marino dhe bajnë pjesë shumë makinat nërishme, shumë për I tyne ishin makina italiane si Alfa Romeo, por garoshin makina tjera si GPM për shamëll ishte një gonao kineze, që më thanë kampionat botëroshë që dhe të garoshin gjithë farloj makinash. Me energji të rinovushme, sepse kishin të gjitha një impiant me gas, jemi e ishte me GPL. Fitu me dolë me të gjashtat, nërtan, më thanë, kam kalu para shumë ish kampionave botëror, po thona, dhe e para nër femra. Ajo çfarë është e rëndësishme ka të bëjë me garimin e saj prej pilotoje me flamurin shqiptar dhe për këtë Desara ndjehet krenare dhe premton se do vazhdoj të pilotoj me këtë flamur, sepse ndjehet krenare për origjinën e saj. Jam shumë me lidhur me Shkodrën, sidomos, ja kam lidhur Shkodër, edhe gjithë minin time deri 16 vjeqe kam jetu këto, kështu që zbajt fjallë dhe më thanë, është një krenari shumë e madhe për mu. Në këtë mënyrë, shkodranet duan të krenohen edhe me këtë kampione bote, pavarësisht se në një garë disi të veçantë. Megjithatë, është një rezultat që duhet evidentuar sepse njihet nga Federata Ndërkombëtare Automobilizmit.